Prej situatave, që ka kriju, ja kuptosha humorin, ja kuptosha për shumë mirë, shiko, shumë mirë për mundësin tënde pse e qove në plena. Shumë mirë këtë bërë. Jem të ndërtu aty ku du me dalë. Edhe nuk mundë me... Vaj një mikrofonit, lutë. Kur edhe, kur hyra, e po të një që... Po, a mundet me... Ojta, më bërë një sekund me pushu. Kur hyra, kisha në mendën që atë lloj, domethënë, vlerësimit që kam, që kam për Luizin, mas me e tregu direkt, ose mas me e ba me kuptu. Jam unë me kënë sa so më e ftoft në shumë situata, edhe s'kam dorë me tregu vlerësimit. Dhe një fansi dhe vëllëshme. O, e të abonesh. I ftoft dhe një fansi dhe vëllëshme. O, vëna, ban... Jo, po së më thotë më do të njëri të fushore. Po jam të fushore, jam një papar, bravo. Ti ke qenë një fan, pas që ti hyra aty për të bërë i famshëm si stomatolog. Pse e do që këto mundësi morë djalë? Si stomatolog. Po bërë fan se çon me Luizin. Nuk kam nik si fan se. Se ishe i panjohur kur hyre, kupton? Ti ishe kërcisht i panjohur. U dha një mundësi e madhe. Ti ke qenë 38 vjeç. U dha një mundësi e madhe. U dha një mundësi e madhe. Si ka mundësi se aty hyni me fytyrën tuaj, hyni realisht me fytyrën tuaj dhe hidhni gjithë eksperiencën tuaj. Fytyrën tuaj e hidhni kosh plerave. Dhe ta bëni shkoni pas Luizit. Po shumë oferta për modeling mbrapa. Pse? Po çe do thon hudha në plera, në plera ke hudh ti që gjysa Shqipërisë do rën. Kjo është no, rën. Po gjysa Shqipërisë. Mirë do të thosh të tregu jam më shumë. Sa çfarë do të them mua më urrë çfarë do të thosh ti çfarë do të thosh. Sa çfarë do të thosh. Do të thënë gjithë shumë mirë. Jo jo shumë e vërtetë që ne nuk e kemi. Ti fona që mbaj pak se ti fona vetëm për protestat të Luizit. Kjo duhet të bëj protestat për mua. Olta o pasha të thonë shpi se bëm shaka. Ok? Po pra po, janë për protesta për mua. Po pra po, janë për protesta për mua. Po janë për protesta për mua. Ne diskorta, ne gjohë. Po i kipa në ombë. Protesta për dy me dojnë për shpijet mund jo. Pa ti se të nëndë vetëm Luizin o shpi. Kësh argumento? Ti se të nëndë vetëm Luizin. Qa argumenti është kjo? Qa, ti se të nëndë. Ti do të thuash që kur ekziston, ti do të thuash që kur ekzistonte sklavëria dhe të gjithë donim sklavërim, do të thonë që kemi qenë të gjithë okay. Ço thua? Nuk është argument. Po ma thua ka punon kur ishte në shtëpi do flas tani. Ti kani morë mikrofonin, se mund të mundosh të ti kani mikrofonin, ti fik kani. Ti fole shtëpi, ti flas tani. Rria ti jarë të tjerë. Se ti jarë më pak flas në metra. Rria ti jarë të tjerë. Ti flas ti somë më mu porit. Po nuk ti flas, ti fole 3 javë në muaj shtëpi do flas tani. Njerëzit kanë super argumenta. Si panda. Bakten kur kanë fol tamam, jo si shifë shumë. Si shë të fanë një shkërë, nuk kam dosh me shprente, për që është marim për njëse. Kështë argumenta o zjasni që kështë e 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 kështë e